Aja trupin e saj të pajet, rënqeth mamaja e Ilaria Sulës e përcollo me fustan princeshe. Ilaria Sula është një nga emrat historia tragjike së cilës trondit jo vetëm shqiptarët, por edhe Italin, aty ku humbi jetën nga duart e ish të dashurit të saj. Prindrit e saj, Gëzime dhe Flamur Sula, kanë rënqethur me rrëfimin e tyre në emisionin Verissimo. Mamaja 22 vjeçares ka treguar se ka qenë ajo që e ka larë për të fundit, momente që sipas saj i kanë kujtuar edhe kohën kur për herë të parë mori në krah pasi e solli në jetë. Ashtu si e preka për herë të parë kur lindi, e sistemova me duart e mia ditën e fundit, doja ta laja vet, ta prekja trupin e saj, i thash burrit, dua t'i blej një fustan princeshe për vajzën tonë, sepse ajo ishte princesha e shtëpisë. Shkova i bleva fustan dhe këpucë, e lava vet, e preka kudo, e rregullova vet atë ditë, tha ajo. Me lotët që me zor i dilnin për shkak të dhimbjes, Gëzimja ka rrëfyer se shkon çdo ditë në varrin e së bijës ku i flet për ëndrat që e bija nuk mundi t'i realizonte. Prindrit e Ilarias kanë kërkuar drejtësi për të bijën teksa ka kaluar një vit nga ngjarja tragjike. Shkoj çdo ditë, ulem dhe i flas për ëndrat që nuk arriti t'i realizonte. Ajo mezi priste të diplomohej. Sot është Ilaria ajo që më jep forcë të vazhdoj. Jam këtu për të kërkuar drejtësi për të. Jeta jon ka ndryshuar plotësisht. Ne nuk jetojmë më, ne mbijetojmë. Ecim përpara për djalin ton Leon dhe për të marrë drejtësi për vajzën ton Ilaria. Buzëqeshja nuk do të kthehet më në fytyrat tona, por Ilaria duhet të ketë drejtësi, tha ajo. Ngjarja e ndodhi në mars 2025 në Rom, ku Ilaria u vra nga ish i dashuri i saj, Mark Anthony Samson, i cili tashmë ka pranuar krimin.